A je i lirë njeri? Shpesh më bie rasti të pyes dhe të flas me njerëz dhe papritur dëgjoj atë shprehjen. Unë jam i lirë dhe bëj ç'të dua. Ah, të shkretët ne sa naivë që jemi. Sa të mbrapsht jemi në konceptimin e fjalës liri. Por, normale që ndihesh i lirë sepse qëllimi i sistemit ky është. Dhe skllavërimi modern këtë parim ka. Të të skllavërojë dhe të të bëjë konfuz për diçka që ti nuk e ke patur kurrë. Por sërish nuk mundem dot pa e bërë atë pyetjen. Vallë, çfarë kupton ti me fjalën liri? Mos vallë po flet për liri fizike? Liri ku mund të shëtitësh veten në çdo cep të planetit? Për këtë liri e ke fjalën? Apo liri ku mund të flasësh hapur pa u gjykuar nga shoqëria rreth teje? E ke këtë liri? Apo e ke fjalën për lirinë e të menduarit? Për ide inovative pa u ndikuar fare nga idetë e vjetra të imponuara nga një sistem që ti as nuk ia di fillesën. Pra, më thuaj, a e ke këtë liri? Apo e ke fjalën për lirinë e të jetuarit brenda ose jashtë sistemit nëse ti do të dëshiroje? E ke këtë liri? Lirinë e të jetuarit jashtë kutisë, a e ke vallë? Dhe ti mund të thuash, çfarë kutie bëhet fjalë? Po i dashur njeri, po, shumë mirë e dëgjove. Ti ke tërë jetën që jeton brenda një kutie, ti dhe mënyra jote e të konceptuarit të gjërave. Pa shiko rrotull teje. Dhoma jote çfarë forme ka? Shtëpia, vendi i punës, shkolla, spitali, lokali jot i preferuar, çfarë forme ka? Po makina jote, a nuk është vallë një kuti metalike me të cilën ti mburresh pa e ditur fare se brenda çfarë objekti ndodhesh? Po lirinë e të jetuarit pa ndikimin e parasë, a e ke? Lirinë e të jetuarit pa blerë pa fund gjëra që nuk të duhen dhe shpenzimeve të pafundme që nuk i di se ku nisin dhe ku përfundojnë. Më thuaj, a e ke? Nuk po të pyes më sepse e di shumë mirë që e ke të vështirë që të japësh përgjigje të saktë. Por të paktën herë tjetër mendo mirë para se të thuash jam i lirë. Mendo jashtë kornizës së hekurt që të imponohet kur je foshnjë. Mendo si unik dhe kur bota do të quajë të çuditshëm apo dhe të çmendur, atëherë ndoshta po hap një të çarë të vogël në dritën e lirisë. Hapi sytë i dashur njeri edhe qëndro në dritë.